Rrahje të zemrës së pjeshkëve shqiptare. Lart mbi lugina, kuret vallëzohen me majat, bjeshkët shqiptare ngrihen të lashta, krenare dhe të egra. Gurët e tyre të gdhendur nga shekujt e erës dhe shiut, mbajnë histori që u përshpëriten vetëm atyre që din të dëgjojnë. Lumenjt të pastër si kristali rrjedhin me spyjeve të gjelbra. Ujrat e tyre këndojnë këngë jete dhe qetësie. Çdo rrugë çon drejt një mrekullie të re. Lugina të fshehura të puthura nga dielli. Lulet e egra duke vallëzuar butësisht në erën e bjeshkës. Ajri këtu është i pastër, duke mbartur aromën e pishave dhe gurit. Heshtja thyet vetëm nga thirrja e largët e shqiponjës. Çdo hap mbi këto shtigje duket si një hap drejt përjetësisë, ku koha ngadalësohet dhe shpirti mund të marrë frymë. Në majet e thepisura të bjeshkëve të nemuna, tek luginat e qeta të Alpeve shqiptare, çdo horizont tregon një histori qëmbimi dhe bukurie. Këtu natyra është e fortë dhe e butë njëkohësisht. Harmoni e përsosur e gurit, ujit dhe qiellit. Kur dielli perëndon, duke pikturuar majat me ardhe skarlat, kupton se bjeshkët janë të gjalla, rrahjet e tyre merritën me tokën, shpirti i tyre i përjetshëm, duke pritur të gjithë ata që kërkojnë mrekulli. Ec ngadalë, shëtit lirshëm dhe lejo që bjeshkët shqiptare të mbushin zemrën me habi, mendjen me qetësi dhe shpirtin me madhështinë e heshtur të natyrës.